Kryetaria e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, është faqur së fundmi duke ndjekur nga afër punimet për rehabilitimin e pallateve në lagjen me numër 16 të qytetit bregdetar. Në këtë lagje, 18 pallate janë rikonstruktuar fasadat me qëllim eficiencën e energjisë. Mësohet se janë riparuar kafazet e shkallëve, është kryer hidroizolimi i terracave dhe janë lyer fasadat dhe ambientet e përbashkëta. Puna do të vazhdojë me heqjen e depozitave nga taracat, pasi furnizimi me ujë do të jetë me sistem të qendërzuar. Kryetaria e bashkisë është shprehur se bashkia do të aplikojë që projekt i ngjashëm të zbatohet edhe në lagje të tjera të qytetit. Sepse është një investim shumë i kërkuar nga banorët, kemi mbaruar projektet për gjitha lagjet që janë këtu me objekte parafabrikat, apo të ndërtuara para 90-s edhe me muratur tulle. Projektet i kemi gati, moment që hap thirrje në qeveria, do bëjmë të mundur aplikimin për të vazhduar edhe me pjesën tjetër të lagjes 16, me lagjen 17, deri tek ujësjellësi apo tek rruga e tregut, le të themi. Ky investim pritet të sjellë përmirësimin e cilësisë së jetës së banorëve të kësaj lagje, rritjen e vlerës së pronës së tyre, si dhe rigjenerim urban të zonës.